Sheikh Albani rahimullahu taala ka bërë një përmbledhje shumë të mirë të haditheve të cilat flasin për fitnën e Dejjalit. Edhe unë pashë të arsyeshme që t'u tregoj gjithë të përmbledhje që ka bërë Sheikh Albani rahimullahu taala. Sheikh Albani ka marrë një hadith, hadithin e Ebi Umames radhiyallahu an, ka përmendur gjithë pjesët e sakta të këtij hadithi. Edhe pastaj i ka bashkangjitur dhe pjesët e tjera që përmenden në hadithet e tjera. Dhe kështu është kompletuar krejt tregimi i shfaqjes së Dejjalit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "O njerëz, nuk ka patur ndonjë fitne mbi faqen e tokës, që kur krijoi Allahu i lartësuar krijesat, që kur krijoi Allahu Ademin, më të madhe se sa fitnja e Dejjalit. Dhe nuk do të ketë fitnë më të madhe se sa fitnja e Dejjalit derisa të bëhet Kiameti. Çdo njeri që shpëton prej fitnëve para kësaj fitnje, ka për shpëtuar edhe prej kësaj fitnje. Por kjo fitnë nuk do t'i dëmtojë muslimanët. Çdo pejgamber që ka dërguar Allahu i lartësuar e ka paralajmëruar ummetin e tij nga i verbër, nga ai që është me një sy, domethënë nga Dejjali. Edhe unë thotë ju paralajmëroj që të ruheni prej tij. Dejjal do të thotë mashtrues. Për shkak të mashtrimeve të mëdha që bën Dejjali, është quajtur Dejjal. Fillimisht ai pretendon se është pejgamber. Pastaj pretendon se është hyjni. Dhe i thon njerëzit që ta njohin si Zot e ta adhurojnë vend të Allahut të lartësuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdon e thotë: "Un jam pejgamberi i fundit dhe ju jeni populli i fundit, ummeti i fundit. Kështu që në këtë ummet ka për të shfaqur patjetër, se përderisa nuk është shfaqur në ummetet e kaluara, kjo do thotë që ai ka për të shfaqur në ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gjatë ummetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ai do të shfaqet sot patjetër ndër ju. Shfaqja e tij është hak, është një e vërtetë. Ardhja e tij është afër, sepse çdo gjë që është afër, çdo gjë që ka për të ardhur është afër. Në fakt, ardhja e Dejjalit është e afërt, sepse periudha e kohës që kishte mbetur që nga dërgimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e deri në daljen e Dejjalit është shumë e vogël se sa ajo që ka kaluar që nga krijimi i Ademit alayhi salatu wassalam. Pastaj ka edhe një fakt, të cilin e përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith. Çdo gjë që do të vinë është afër. Ndërsa gjërat që kanë shkuar janë larg sepse nuk kthehen më kurr. Ai thotë ka përdal si pasojë e një zemrimi. Do të zemrohet fort edhe pastaj do të dalë. Nuk ka përdal Dejjali derisa të mos ndahet trashëgimia dhe të mos gëzohen njerëzit me plaçkën e luftës. Do të ketë, domethënë, luftra të rrezikshme, luftra të mëdha, edhe nga pikëllimi i madh njerëzit nuk do të ndajnë më trashëgimin, sikurse ka për të ndodhur pas thertore së madhe, kur 100 kushuri djem xhaxhallarësh numërohen dhe 99 prej tyre janë vrarë, ka mbetur vetëm njëri prej tyre. Kjo do të ndodhë në thertorën e madhe, El Melhametul Kubra, në Dabiq, në afërsit Halebit. E njërëzit pasaj nuk zohen me të ndarën e trashgjimis, edhe asë me plashën e luftës. Thot në vazhdim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Nëse do të dalë Dejjali ndërkohë që unë jam mes jush, unë thot do të debatoj me të. Dhe un do ta shmang atë. Un do t'u tregoj njerëzve se kush është ai. Do t'u avë në dukje njerëzve të vërtetën e Dejjalit. E nëse ka përdal pas meje, fe kullu mri'in hajiju nafsi. Çdo njeri duhet që ta kuptoj vetë se kush është Dejjali dhe të ruhet vetë prej tij, edhe të dialogoj vetë me të. Por Allahu i lartësuar do të kujdeset për çdo musliman. Allahu më zëvendëson mua dhe kujdeset për çdo musliman. Wallahu khalifati ala kulli muslimin. Dhe Allahu do ta ruaj çdo musliman prej fitnës së tij." Në hadithin e Ummu Salama radhiyallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Nëse Dejjali do të dalë
pas, do më thëmë pas meje, pas vdekjes time, Allahu i lartësuar ka për të ruajtur prej ti me sqarimi që do të bëjnë njerëzit e mirë. Njerëzit e mirë gjithmonë i këshillojnë njerëzit që të ruhen nga fitnet, të ruhen nga të këqija, të ruhen nga idetë e gabuara, të ruhen nga pretendentët e rrem. Kështu kanë qenë gjithmonë. Ehli sunetit, dietarët e ehli sunetit, thirrsat e ehli sunetit, njerëzit e fortë, njerëzit e kapur për fenë që nuk tunden nga trazirat, nga fitnet, nga epshet, nga haramet, këta njerëz gjithmonë i zgjojnë njerëzit. I këshillojnë njerëzit, i paralajmërojnë njerëzit. Edhe në kohën tonë vëllezër ne ndeshim me fitnë nga më të ndryshmet. Ja për shembull, fitnë e lakurisisë së madhe që ndodhet sot në rrugë, muzika, kamata, zinaja, edhe pasuria e tjerë. Njerëzit e mirë çfarë bëjnë? I këshillojnë njerëzit që të mos mashtrohen me dynjan, mos mashtrohen me fermat që dalin lakurish rrugët, të mos e humbin nderin e tyre, të mos e lëmë besimin në Allahun në ditën e gjykimit. Kushdo qoftë çmimi që duhet paguajn për të ruajtur besimin e tyre. Dhe në kohën kur dalë Dejjali, njerëzit e mirë do t'ua vënë në dukje njerëzve problemin e tij. Dhe të thonë që ky nuk është Zot. Mos u mashtroni me ta. Ato premtimet që jep ai janë thjesht mashtrime. Ky nuk është Zoti i vërtet. Zoti juaj është Allahu i lartësuar dhe do të vinë një tregim, një djalë që ka për t'i thënë sy. Para të gjithë njerëzve, ky është el Mesihu Dejjal për cilin e ka paralajmëruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe e përmendë këtë hadith dhe në herën e kaluar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sikur se thash ka paralajmëruar shumë nga Dejjali dhe i ka përmendur cilësitë e tij se shumë njerëz kanë për të mashtruar me ta. Është një fitnë shumë e madhe. Nga që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka paralajmëruar shumë nga Dejjali, sahabët kishin frikë se mos ishte shumë afër. Madje një herë menduan se mos ishte në palmat e Medinës, në rrethinat e Medinës. Dhe të parë të këtij ummeti paralajmëronin nga Dejjali. Ai sa disa prej tyre kanë thënë, duhet që t'u flisni për Dejjalin fëmijëve tuaj, pasardhësve tuaj, t'u flisni njerëzve. E kështu me çdo brez. Se Dejjali nuk ka për të dalë derisa të mos përmendet më në përmimberë çështja e tij. Në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thënë nuk ka për dalë Dejjali derisa të mos përmendet më në përmimberë puna e tij. Atëherë do të dalë Dejjali. Edhe shumë njerëz do bëhen me ta. Edhe do ta sjellim këtë punë më pas inshallahu taala. Thotë Dejjali do të dalë nga ana e lindjes. Nga një vend që quhet Khurasan. Khurasani është në Iran në sot. Do ta pasojnë jehudit e Asbahanit. Është një mhall në Iran që quhet, domethënë që atëherë i quhej mahalla e jehudive. Sot edhe sot domethënë ka emrin Asbahan, thuhet se edhe sot atje ka çifut. Dihet që çifutët banonin Palestinë. Bëhton sër e pushtoi Palestinën dhe i dëboj çifutët, i mori sklavër edhe i çoi në Iran. Edhe vazhdonin çifutët atje. Dhe ka përmendur Ibn Kathir rahimullahu taala se një mahall në Asbahan quhet mahalla e jehudive, çifutëve. Kur dalë Dejjali, ata do ta pasojnë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith, yatba'u ad-dajjal 70 alfan min yahudi Asbahan alayhim at-tayalisa. Do ta pasojnë Dejjalin 70,000 vete për jehudive të Asbahanit, të cilët do të kenë shallët e gjelbër. Tayalisa, domethënë at-tailasan janë shallët e gjelbër. Ishte një veshje karakteristike e çifutëve, e hedhin mbi kokë dhe mbi supë kështu si pun shalli, mbështilleshin me ta. Dhe prandaj të parë të këtij ummeti nuk e kanë pëlqyer një veshje të tillë. Pastaj ka dhënë përshkrimin e këtyre jehudive, ka thënë ka'anna wujuhahum al-mijanul mutarraqa o al-mutraqa. Këto janë mburojat, do të thotë fytyrat e tyre janë si mburojat. Mburojat e veshura me lëkurë. Profeti sallallahu alajhi wasallam ka krahasuar fytyrat e tyre me mburojat në rrumbullaksinë e tyre, në daljen e faqeve të tyre, domethënë se po të shikohen ato mongolët ose kinezët të zonave anë këtu i kanë fytyrën pak si të dalme këto mollzat e faqeve dhe lëkurën e kanë të trash, tamam si lëkura që i ngjitej
Mburojës, mburoja diçka e rrumbullakëve me cilën mbroheshin luftëtarët në të kaluar në për luftra. Ishte cop druri me fjalë edhe e veshur me lëkurë. Tamam këtu janë edhe fytyrat e tyre thotë. Min khallatin bejnë Shami wal Iraq. Dejjali do më thënë do dal nga Khurasani, do të kalojnë nga në Asbahan, do të pasojnë ushtria qifutve, 70.000 qifut që kanë ato atributet që i përmendën pak më parë, dhe do të marrë një rrugë në mjetë Shamit dhe Irakut. E do të përhapë shkatrim, lindje nga veriu dhe nga majtas e djathtas. O robrit e Allahut, bën thirrje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, uthbutu, bëni qëndres. E këtë e ka thënë 3 herë, bëni qëndres, bëni qëndres, bëni qëndres. Unë thot do të bëj një përshkrim që se ka bërë asë një pejgamber tjetër para meje. Si pas hadithet e Ubadës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, inni qad hadathtukum ani dajjali hatta khashitu alla taqilu. Do të ajë shumë u kam folë për dajjalin sa që kam frikë se nuk do imani mend këto që u kam thënë. Kishte hallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se mbase njerëzit nuk do të imbanin mend, e do të ngatarrohen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përmendi përshkrimet e dajjalit, i paralajmëron nga dajjali, përmendi dhe pretendimet e dëxharit, të gjitha këto që njerëzit ruan prej tij, jo vetëm kaq, por ka përmendur dhe gjendjet e jashtëzakonshme që Zoti ja mundson dëxharit si sprovë për njerëzit. Pastaj vijon hadithi, fragmenti i 8. Ai fillimisht do të thotë, unë jam pejgamber, por thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk ka pejgamber pas meja. Së dyti do të thotë, unë jam Zoti juaj. Walen të rau, wala të rau në rabbekum hatta të mutu. Ju nuk keni për të parë Zotin tuaj dhe sa të disni. Zotin nuk mund të shijet në këtë botë. Dikush mund thotë si ka mundësi që muslimanët të mashtrohen. Po mund të mashtrohen. Ka musliman të cekët që do të mashtrohen. Munafikët, gra, shumë gra do bëjnë pas ti. Sepse imaginoni që sot me gjithë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar dynjan hollësisht, dhe na ka pralëmuar që truhen për dynjans, shumica e muslimanëve bëjnë mas dynjans dhe bëjnë haramet. Ka shumë musliman që e lan fen edhe shkuën pas perëndimit. Janë në Shqipëri, shumica njerëzve që janë musliman. Erdhi regjimi komunist dhe një pjesë e mirë e tyre me vullnet e lan fen. Sepse komunistët u jepnë rroga, i punësonë në kështu me radhë. Këto janë fitnet vogla krahasuar me fitnet e Dejxhalit. Edhe shumë njerëz, ata shohin domethënë, kush shkon pas dëxharit do të ketë bollak. Jep urdhër qiellit që të lëshoj shi, jep urdhër tokës që të nxjerr bimësinë. Edhe ata që bëjnë pas tij do të kenë bollak, ndërsa ata të cilët nuk e pasojnë atë do të shuhen baktitë e tyre, bujësia e tyre do të vuajnë shumë. Prandaj shumica e njerëzve kanë për të bërë pas tij, Allahu na ruaj. O innehu a'war, Rami sallallahu alaihi wasallam thot, ai është i verbër. Ka sot njerëz ton të cilët adhurojnë një biznes, adhurojnë një politikan, një këngëtar, adhurojnë njerëz, sa thot ky po mjep mu. Adhurojnë dynjan dhe adhurojnë njerëz të tillë, Allahu na ruaj. Rami sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ai është me një sy. Syri, një sy e katër rrafshët. Thuhet se ky është syri i majt. E katër rrafshët dhe ka mbi të një lëkurë të trash. Syri me cilën shikon e ka si ylli i shndritshëm. Syrin e djathtë e ka të dalë si kokra rrushit. Ndërsa atë që e ka të rrafshët nuk e ka as të dalë, pas nuk e ka zgavrën e syrit. Ka shumë flok. Ha? Po bra, një sy e ka krejt rrafshuar, do më nuk ka. Pra ne është quajtur Mesih, sepse syrin e ka memsuh, matmus, e ka syrin të rafshuar, kurse një syrin ka të dalë. O pse e ka bo Zotë i kështu? Në mënyrë që musliman të kuptojnë. Se aji që ka të meta nuk mund të jetë Zotë. Fjavit e Osërëm ka thënë që aji është me një sy, ndërsa Zotë juaj ka dy sy, nuk është me një sy. Thotë Gjifalu Shari, ka shumë flokë. Thot, nëse nuk arrini ta ku daloni ta mom, thot, mjafton që të kuptoni se Zoti juaj nuk është me një sy. Ja, është me një sy. Zoti juaj, thot, nuk është me një sy.
E ka përsëritur këtë 3 herë. Edhe pastaj bëri me dorë nga dy sytë e vet. Fakti që pejgamberi do të thënë bëri me dorë nga dy sytë e vet, do të thotë që Zoti ka dy sy. E para. E dyta, fakti që pejgamberi do të thënë ka thënë Zoti juaj nuk është me një sy, nën kupton se Zoti ka dy sy. Por sytë e Zotit nuk janë të ngjashëm me sytë e njerëzve, se Zoti nuk është i krahasueshëm me njerëzit. Zoti thotë në Kur'an: "Lejse kemi të lihi shej, o huwa semiul basir." Asgjë nuk është ngjashme me të. Ai është shikues dhe dëgjues. Por a lejohet kur të flasim për cilësitë e Zotit të bëjmë shenjë nga gjymtyrët tona? Për shembull, kur flasim për sytë e Zotit, bëjmë shenjë nga sytë tan apo për duart e Allahut, se Zoti ka dy duar, siç përmend Kur'ani, të bëjmë shenjë nga dy duart tona. Në qoftë se njerëzit nuk keq kuptohen, sigur se sahabet para Muhammedit sallallahu alaihi wasallam lejohet që të bëjmë shenjë. E në qoftë se njerëzit mund të keq kuptohen dhe të mendojnë se Zoti është i ngjashëm me njerëzit, atëherë nuk lejohet. Dhe faktikisht njerëzit sot në kohën tonë mund të keq kuptohen. Prandaj këtu duhet të bëjmë kujdes. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka patur për qëllim që të krahasonte sytë e Zotit me sytë e njerëzve, por qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte që Zoti ka dy sy, ndërsa Dejjali është vetëm një sy. Pastaj thotë: "Wa annakum lan taraw rabbakum hatta tamutu." Dijeni se ju nuk do ta shihni Zotin tuaj derisa të vdiqni. Kështu që Zoti nuk mund shihet në këtë botë, sipas të hadithit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Madje edhe vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam natën e Miraxhit nuk e ka parë Allahun e lartësuar, ka parë dritë. Sikur se thuhet në hadithin e Bidherrit radhiyallahu an, nurun anna ara. Ku është pyetur ai pe Zotin tan, ka thënë sallallahu alaihi wasallam, pash dritë. E si mund ta shihja? Po. Wa in innahu yamshi fil ard wa innal arda was-samaa lillah. Ai thotë se në tokë, ndërkohë që toka dhe qielli janë të Allahut. Ai ecën tokën e Zotit, atëherë si mund të jetë Zoti ai? Thot, ai është i ri. Flokët i ka kaçurrela fort të dredhur, tamam si ato të zezakëve. Kani ushbihu bi Abd al-Uzza ibn Qatan, thot pejgamberi sallallahu alaihi mduket i ngjashëm me Abd al-Uzza ibn Qatan. Ishte një burr i kohës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Është një burr i shkurtër, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ecën shtrembër. Ecën shtrembër, do të thonë nga që ka devijim në këmbët e tij, tek në kërcitë e tij ka devijim, edhe kur ecën, ecën do të thonë me këmbët hap. Si njëri që është bërë sunet dhe nuk ecën dot normal. Kështu ecën dhe Dejjali. Ka devijim te kërcitë e tij. Do të thonë ja përmendën këtë punë si njëri që e bën sunet që ta kuptoni, do të thonë devijimin që ka te kërcitë e këmbës. Dhe disa dietarë që shpjegojnë të hadith, dhe më thënë ef haqë, dhe në tamëmë si njëri që është bo sunet dhe isë me vështërsi. Të zezën e syrit e ka të fort. Është i bardhë, thot, me të kuqe, i bardhë me të kuqe. Por një transmitim tjetë të thuët se është Esmer, Adem. Nuk ka mos përputhje mes dy variantës, sepse, dhe më thënë, është i bardhë që anon të kuqe dhe kështu dhe më thënë është Esmer. Nuk është i zimi fjalë, pas nuk është kreti bardhë, ndërmjet zezës, dhe të bardhë, dhe më thënë është i bardhë në të kuqe. Po, ndërmjet dy syve të ti shënohet kafir, si pas një hadithi tjetër, janë tri germat, kafara. Thot, do të lexoj kushdo që ka urren punën e ti. Kushdo që urren Dejjalin, pretendimet dhe punët e tij ka për ta lexuar. Çdo besimtar e lexon, qoftë që ditë lexoj apo nuk ditë lexoj, ditë shkruaj apo jo. Çdo besimtar do të arrijë që ta lexoj. Kafir. Prandaj Zoti ka përtyrur musliman prej fitnes së tij, alhamdulillah. Thot pastaj disa nga gjendet e jashtëzakonshme që ka Dejjali. E çuditshme është se Dejjali ka xhenet, ka edhe zjarr. Por xheneti i Dejjalit është zjarr, dhe zjarri i Dejjalit është xhenet. Sa është mashtrues. Njëzo duket se xheneti i tij është, domethënë se ka xhenet, por ajo faktikisht ajo që duket xhenet është zjarr, dhe ajo që duket zjarr është xhenet.
Normale që këtu nuk flitet për si xheneti që ka krijuar Zoti e përgatitur për besimtarët apo për si zjarrin që Zoti ka përgatitur për qafiat, për fshihet dhe xhalin. Por këtu flitet për begati të cilat duken se i ka dexhali apo për dënim që duket se i ka dexhali. Xheneti i tij është një lum në formë lumi. Ndërsa xheneti i tij mund të jetë një vend i begat, edhe gjithashtu një xheneti i tij dhe një lum. Zjarri i tij është do duket zjarr, por faktikisht ai është lum, siç ta përmendëm pak më parë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë prej provës së dexhalit derisa ai ka me vete xhenet dhe zjarr. Ka thot lum dhe uaj, uj. Ka një kodër prej buke. Sipas një variante thuhet, ai do të sjellë diçka që ngjan si xhenet dhe zjarr. Por zjarri i tij është xhenet dhe xheneti i tij është zjarr. Mughira radhiyallahu anhu një herë ka pyetur: "O i dërguar i Allahut, njerëzit thonë se Dexhali ka kodra prej buke, prej mishi dhe një lum prej uji." Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Huwa ahwanu ala Allahi min dhalik." Do të thonë, edhe pse i ka këto gjëra, besimtari nuk mund të mashtrohet me ta, se ka të meta në trupin e tij. Si pas një hadithi tjetër, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ai ka dy lumej, të cilët rrjedhin. Njëri duket atë me sy, duket me sy, se nuk është realisht ashtu. Ra'y al-ayn është uji i bardhë, kurse tjetri thot duket me sy, se nuk është realisht ashtu. Thot zjarr që flakron. Kush e arrin Dexhalin prej jush? Kush zë kohën e Dexhalit? Dhe do ujë, le të shkojë dhe të pijë prej atij që duket zjarr. Le të mbyll syt, ta tund kokën, ose ta tund kokën edhe të pijë prej tij, sepse do ta gjej ujë, thot ujë të pishëm, të mirë. Mos u shkatrohuni, o musliman, bën thirrje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Atëherë ne e kuptuam se ç'është xheneti dhe xhehenemi i Dexhalit. Kjo që u përmend gjithë ato që përmend pak më parë është kjo, domethënë. Ka xhenet edhe zjarr. Ose e thënë ndryshe, ka lum prej ujit dhe zjarr. Aty ke lumi i ujit, ka edhe kodra buke dhe vendet bekata e kështu me radhë. Ku shkon atje tek ai që duket lum do të digjet. Sepse faktikisht ajo është zjarr, edhe pse duket shumë. Kurse ku shkon tek zjarri i Dexhalit, ai është ujë i pishëm. Po kush janë ata burra të cilët bëjnë durim dhe ndjehen aq të sigurt saqë të shkojnë të mbyllin syt edhe të pinë aty ku duket zjarr? Ata janë trallë. Janë njerëz të patundur në fenë e Allahut të rrethuar. Shikoni çfarë provash të mëdha. Zoti na solli këtu botë për ta vënë provë. Dhe sot faktikisht kemi prova nga më të ndryshmet. Ka njerëz që thotë pse të dalohet kamata? Pse të mos e konsumoj kamatën? Ne themi ajo është e ndaluar, e ka ndaluar Zoti rreptësisht në Kur'an. Edhe në qoftë se nuk e kupton arsyen, faktikisht arsyeja është e njohur. Kamata është e dëmshme, është katrim. Dhe sot ne po kuptojmë më shumë se kurdo herë tjetër se kamata ka pasojë shumë të rënda për ekonominë në nivel ndërkombëtar, kombëtar dhe për çdo familje e cila merret me kamatën. Të gjithë po vuajnë pasojat e kamatës faktikisht sot. Shtrejtimi, çmimeve, kështu me radhë, të gjitha këto janë pasojat e kamatës. E po kush janë ata të cilët nuk marrin kamatë? Nuk vën, nuk ose nuk lën parat në bankë. Janë i pakic. Janë besimtarët e patundur. Po kështu dhe harame, si që rëzinaja, harami, bashkjetesa, Allahu na ruajt, pak njërës e zistojnë, po qëfarë mund të themi për kohën e Dexhalit. Po të japim një shembull tjetër. Ne duhet që të flijojmë disa nga kënaqësitë e kësaj bote për të fituar xhenetin. Po shumica e njerëzve thonë shijoje dynjan. Sot kush e pa ato? E pra Zoti na ka vënë provë. Se Zoti na solli këtë botë për të na vënë provë, dhe në kohën e Dexhalit Allahu Lartësu do t'i vëjë në provë njerëzit me një sprovë kaq të tmerrshme. Dhe këto njerëz të cilët, njerëzit që nuk bëjnë ball dot sprovave të kohës, si do t'i bëjnë ball sprovës së Dexhalit?
Disa i kanë mohuar këto gjëra. Zoti me mëshirën e tij të madhe, butësinë e tij të gjerë, ti vënë provë njerëzit në këtë mënyrë kaq të frikshme. Edhe kanë mohuar këto gjendje të jashtëzakonshme të cilat Zoti ia mundson të xhalë si provë për njerëzit. Por ky qëndrim është devijim. Është i papranueshëm. Është trembrim i argumenteve fetare. Pse? Sepse Zoti i vën në provë njerëzit. Allahu na ka sjellë në këtë botë për të na vënë në provë. Dhe me të njëjtin pretekst dikush mund të thotë, si është e mundur që Allahu i lartësuar i vuri provë në këtë mënyrë njerëzit pa e para ata xhenetin dhe xhehenemin, që ta besojnë xhenetin dhe xhehenemin? Kaq i pamëshirshëm për Zoti mund të thotë dikush, si është e mundur që Allahu të na vënë provë neve edhe pse nuk kemi para ato që ta adhurojmë? Si është e mundur që Allahu i lartësuar ka krijuar këtë gjëra kaq të bukur, kaq të shijshme në këtë botë, edhe pastaj thot kujdes ruhu kufive të cilët janë caktuar nga ana ime? Ne themi Zoti ka krijuar krijesa lloj-llojshme, krijesa që vetëm i binden, krijesa që vetëm kundërshton që janë shejtant, dhe shumë lloj-shmëria shpreh për krijuarin e Zotit, tregon fuqinë e Allahut, tregon vullnetin e Allahut. Dhe vunë edhe krijesa të cilët edhe bindën dhe kundërshtojnë dhe i vunë në provë. I latë lirë të veprajnë. Dhe këto janë njerëzit e gjindët. Nëse bindën, do të arrinë kënaqësinë e Zotit. E nëse kundërshtojnë, do të marrin ndërimin e Allahut të lartësuar. Zoti deshi që të shfaqte veprat e veta. Të tregonte cilësitë dhe atributet e veta, subhane. Për cilësive të Allahut janë mëshira dhe zemrimi. Mëshira nuk mund shfaqet pa ekzistuar objektet në cilët apo subjektet në cilët do shfaqet ajo, njerëzit, xhindët, xheneti e kështu me radhë. Por nga ana tjetër nuk do të kishte kuptim mëshira pa ekzistencën e zemrimit dhe pasojave të zemrimit. Mbrand nuk do të njihej emri mëshirë. A mund të konceptosh bukurinë pa ekzistencën e shëmtuarës? Është e pamundur. Mirësinë pa ekzistencën e fatkeqësisë? Gëzimin pa ekzistencën e hidhërimit? Është e pamundur. Edhe mëshira nuk mund të shfaqej pa ekzistencën e zemrimit. Sikur ateistit mendoj vetëm këto gjëra, do të mjaftonte për të nënshtruar Allahut subhanahu wa taala. Pra Allahu i lartësuar na ka vënë provë. Na ka vënë provë dhe kështu do t'i vënë provë njerëzit edhe në kohën e Dejjalit, me gjendjet e jashtëzakonshme që ja mundson atij si provë për njerëzit. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në vazhdim: kush shkon tek lumi i Dejjalit, atij do t'i humbë shpërblimi. E do të marrë gjunahin. E kush hyn në zjarrin e tij, do të marrë shpërblim, e do t'i falen gjunahet. Kush sprovohet me zjarrin e Dejjalit, le t'i kërkojë ndihmë Allahut. Dhe le t'i lexojë atij fillimin e surës Al-Kahf. Ai do të parë surës Kahf të mbrojë nga fitina e Dejjalit. Nëse do të bëjmë pyetje, kush janë gjërat që të mbrojnë nga fitina e Dejjalit, që duhet t'i dish vetë, ose mësosh fëmijëve kështu me radhë, që t'i dinë muslimanët. 10 ajetët e para të surës Kahf, nëse i mëson përmendesh, ato të domundon bëhen shkak që të shpëtosh nga fitina e Dejjalit. Tjetër, të bësh lutje Allahut të lartësuar para selamit çdo namaz. Një lutje që na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masiih ad-dajjal. Tjetër, banimi me Mekë dhe Medinë, për cilën do të flasim pak më pas. Do të flasim më vonë ose në mësimin e ardhshëm inshallah taala. Tjetër gjë është dhe banimi në Tur, në xhaminë e Turit dhe në Mesjidul Aqsa, edhe këto janë vende të cilat përjashtohen nga hyrja e Dejjalit. Tjetër, besimtari nuk duhet që t'i afrohet Dejjalit, sepse mund të ngatarrohet. Njerëzit do të ikin male prej Dejjalit, siç do të përmendim në një hadith inshallah taala. Prej fitnes së Dejjalit gjithashtu është sa i thot beduinit. Nëse unë, i thot një beduini, një nomadi, nëse unë të ngjall babain dhe nënën, a dëshmonë se unë jam zoti ytë? Thot po. E kështu i shfaqin dy shejtan në formën e babait dhe të nënës. Dhe i thonë: o djali im. Secili i dy thot: o djali im. Ndiqje se ky është zoti ytë.
Shikoni qas prove. Prej fitness e ti është se ati dhe t'jebet muzi që ta vrasë njëri, ta sharoj me sharë, dhe se ndahën dy gjysma. Dhe si që do të përmendim në më pas në shala o tale, përstaj dhe thot qohu dhe qohu dhe gjallë. Po kjo është hera e vetme dhe nuk dhe jebë mundësi ma për këtë punë. Thot prej fitness dhe gjallë gjithashtu është sa i kalon në një mhalë ose në një lagje, në një zonë, i ftonë që ta besojnë, por e përgjështrojnë. E ikën për tyre, por gjitha baktit e tyre është duka. Ngordin. Prej fitness e ti e se kalon në një vend, i ftonë ta besojnë, e besojnë, i përgjigjen, e kështu i jep urdhër që qielli që të lëshoj shi, bie shi nga qielli, i jep urdhër tokës që të nxjerr bimët, edhe thot baktit e tyre dhe të kthehen të majme, të mdha, edhe me shumë qumësht. Do të kaloj pran një rënoje. Do më një qytezet rënuar, edhe i thot asaj, nxiri thesaret e tua, dhe do të pasojnë thesaret e saj si tufat e bletve. Do më këtu faktikisht përmenden Jasibun Nahal, edhe këto janë meshkujt e bletve. Po dihet që mashkulli orienton bletët, del mashkulli dhe bletët shkojnë mas tij. Dhe kështu, domethënë si tufat e bletëve do të shkojnë thesaret, thesaret e arit dhe të argjendit, edhe gurët e çmuar do shkojnë pas dexhalit. Ai thotë do të dalë në një kohë kur njerëzit janë të përçarë, urrejnë njëri tjetrin. Shumë pak e zbatojnë fenë. Shkojnë shumë keq me njëri tjetrin. Do të shkojnë në çdo vend, në çdo burim uji, çdo vend ku ka burim uji. Do të ecë me shpejtësi të madhe në tokë. Ai thotë nuk ka për dalë, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, derisa romakët të zbresin të dislokohen në Amaq ose në Dabiq, një vend në afërsi të Halebit. E grumullohen, thotë, për të luftuar muslimanët. Edhe muslimanët... Kjo është në afërsi të Halebit. Dhe më thënë i bie në veri të Siris, ose në... mund të themi në jug Lindje, ose në jug të Turqisë. Kështu i bie për afërsisht. Halebi është një qytet sirian, mi fjalë. Atje në atë zonë do tjetë. Kjo është territoria madhe, aty do të bëhet, mi fjalë. Ha? Kjo luftë e madhe me fjalë, një luftë e madhe që do të bëhet mes muslimanëve dhe romakëve. Do të mbledhen dhe muslimanët për luftuar kundra tyre. Do të dalë një ushtri prej Medinje. Ata janë njerëzit më të mirë mbi faqen e tokës në atë kohë. Pasi të rashtohen përballë njëra tjetrës ushtrit, romakët do të thonë: "Na lejoni që të merrem me ata të cilët u zunë robër prej nesh dhe pastaj zunë robër prej nesh." Si ta kuptojmë këta? Muslimanët në kohën e fundit bëjnë luftra me romakët dhe zënë robër prej tyre, e robërit pranojnë Islamin. Pastaj këta luftojnë kundra romakëve dhe zënë robër prej tyre. E thonë "Na lini që ne të merrem me ta," thonë romakët. Muslimanët thonë "La wallah. La nuk halli i bejnë e kumë bejnë e ikhwanena." Thonë, jo vallahi, nuk do të lejojmë që ju t'i vrisë t'i vlejzit tonë. E kështu, fillon lufta. Muslimanët do të gjerën një grupë për para, të cilët japin besën se nuk kam për të këthyër, ose si fitimtar, ose do bijen shahida, do bijen në fushën e betesë. Do të bëhet një luftë shumë ashpër, deri sa bie errësira. Pastaj çdo palë do të kthehet në gazermat e saj. Dhe gjithë ata të cilët vendosen me luftu, vriten. Me luftu deri në vdekje vriten. Pastaj thot, muslimanët do të dalin përsëri, të nesërmë. Një grup do t'jap besën se nuk do të kthehen deri sa të fitojnë ose të bijen të gjithë vdekur.
Vazhdon lufta derisa bie errësira. Çdo grup kthehet pa fituar asnjëra luftën. Kthehet në çadrat e saj. Shuhën të gjithë ata cilët dhanë besën se do të luftonin deri në vdekje. Pastaj edhe në ditën e tretë, një grup prej muslimanëve, muslimanët caktojnë një grup që do të dalë në front, në ballë. E këta japin besën se do të luftojnë deri në vdekje dhe nuk do të kthehen vetëse fitimtar. Luftohet shumë ashpër derisa ngryset. Çdo grup kthehet në gjithashtu në çadrat e veta. Shuhen të gjithë ata cilët premtuan se do të luftojnë deri në vdekje. Kur vjen dita e katërt, vinë rezervat, u vinë muslimanëve përforcime nga vendet e tjera të botës islame. Thotë, do të dezertojnë 1/3 e muslimanëve, do të janë mbathë, do ikin. Allahu nuk ka pranon tëubën atyre kur. Do të vritet 1/3, ata do të jenë dëshmorët më të mirë tek Allahu i lartësuar. Do të shlirojnë në vizet e Romës 1/3, Zoti nuk do t'i sprovoj kur. Ta njerëz nuk rrëshqasin më nga feja. Nuk devijojnë më, alhamdulillah. Allahu i lartësuar do t'i shpartalloj Romakët. Do të bëhet një luftë shumë e ashpër, një luftë që një betejë që nuk ka patur ndonjëherë shembull. Nuk është parë ndonjëherë betejë e tillë. Ai sa shpendi do të kaloj nga krahinat e tyre ose do të kaloj pranë kufomëve të tyre, edhe pa e kaluar atë territor do të bjerë ngordhën në tokë. Pas mbarimit të betejës, vëllezërit do të numërohen. Kanë qenë 100, edhe konstatojnë se kanë mbetur me dy vetëm një burrë. Atëherë me çfarë plaçke lufta do të gëzohen? Dhe çfarë trashëgimie do të ndajnë? Kështu muslimanët mbërrin në Konstantinie, Konstantinia e Stambollit sot. Do ta shirojnë. Sipas një varianti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka thënë, a keni dëgjuar për një qytet që një pjesë e kanë tokë dhe një pjesë e kanë ndet? Than po e dërguar i Allahut. Ka thënë si është e mund. Nuk do të bëhet kiameti derisa 70,000 veta prej Benu Ishakëve. E çuditshme, Benu Ishakët janë Romakët. Benu Ishakët, domthonë bijtë e Ishakut, do të çlirojnë, arabët janë bijtë e Ismailit, dihet. Romakët, domthonë një pjesë e tyre rrjedhin janë bijtë e Ishakut. Atëherë si është e mundur që Romakët dëshirokan Konstantinopolin? Është plotësisht e mundshme, sepse ata bëhen muslimanë të mirë, edhe pastaj do të dëshirojnë vetë Konstantinopolin. Kur vijnë për të dëshiruar, nuk do të luftojnë me armë, nuk do të hedhin shigjeta. Do të thonë la ilaha illallah wallahu akbar dhe bie njëra prej dy pjesëve të saj, bie ajo që është në det. Thonë për herë të dytë, la ilaha illallah wallahu akbar dhe bie pjesa që është në tokë, pjesa tjetër. Pastaj thon për herë të tretë, la ilaha illallah wallahu akbar. E kështu më thot shlirohet. Hapet porta e kështjellës, hyjnë në të dhe mbledhin plaçkën e luftës. Dikush më thot, a nuk u shliruar një herë Konstantinopolja, Stambolli? Po, është shliruar dhe është folur një hadith për shlirimin e parë. Është një hadith që ka transmetuar Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu. Ku pyetët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se cili për dy vendeve dhe shlirohet i pari, Konstantinopolja apo Roma, dhe ka thënë Konstantinopolja. Ky është shlirimi i parë, por të bëhet një shlirim tjetër, që do thotë se do zaptohet edhe një herë nga qafirat, dhe do të bëhet një shlirim tjetër në kohën e fundit. Edhe pikërisht për këtë shlirim fritet tun hadith, ky shlirim ka për të bërë me tekbir, me tehlil dhe tekbir. Pas i mbledhin plaçkën e luftës të kështjellës dhe fillojnë të ndajnë plaçkën e luftës, lidhin shpatat në pemë të ullirit, shejtani thret, Mesihu Dejjal
ndodhet në shtëpitë tuaja. Ka dalë dhe ndodhet në shtëpitë tuaja, në vendet arabe, në Sham e përreth. Atëherë ata e hedhën plashkën e luftës që kanë dorë, muslimantë. Dhe nisen, por kjo është gënjeshtër, nuk është e saktë. Ky ka qenë një lajm i rrem. Muslimanët dërgojnë 10 kalorësa pararoj, për para. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thotë, unë i di emrat e tyre, dhe emrat e baballarëve të tyre, di dhe ngjyrat e kuajve të tyre. Ata atë ditë janë kalorësit më të mirë mbi faqen e tokës. Kur vinë në Sham, kur mbërrin muslimanët në Sham, vërtet del Dejjali. Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në vijim, nuk do të mbetet asnjë pjesë e tokës pa shkelur Dejjali, dhe pa triumfuar mbi të Dejjali, do ta shkel dhe do të triumfojnë mbi ta. Përveç tri xhamive, xhamia e Mekës, xhamia e Medinës, Turit dhe xhamia Aqsa. Në këto katër vende nuk shkel Dejjali. Dhe këto katër vende Dejjali nuk arrin të shtrihet në pushtetin e vet. Shumicën e tokës pra e pushton Dejjali. Se muslimanë që ditën sot thonë, si është e mundur që Amerika ka një pushtet kaq të madh? Dejjali do ta ketë akoma më të madh. Si është e mundur që Amerika bën këto mashtrime kaq të mëdha dhe shumica njerëzve po e pasojnë? Po themi Dejjali bën mashtrime akoma më të mëdha e do ta pasojnë shumica njerëzve, Allahu na ruaj. Po. Thotë Dejjali do të qëndrojë 40 ditë. Një ditë do të zgjasë sa një vit. Dita tjetër sa një muaj, dita e tretë sa një javë, dhe ditët e tjera do të jenë si ditët tuaja të zakonshme. Thanoj dërguar i Allahut, në ditën që zgjat sa një vit, a na mjafton të falim namazet e një dite, 5 namaze, në një vit 5 namaze, se ditën do zgjas sa një vit. Tha jo, por bani llogari. Uqduru lahu qadra. Kjo të regon se ajo do tjetë një zgjatje reale, nuk është zgjatje figurshme, është realitet. Se ka disa që mendoj se nuk zgjatet realisht koha, përshka këtë zezave, përshka këtë dameve, fesadi që përhap shkatrimi që përhap dhe gjallin, njëzë u duke dita shumë e gjatë. Po nuk është dita do tjetë realisht e gjatë. Allahu është fuqi plotë, dhe Zotit do të bëjë që dita të zgjasë një vitë. Thanë ojdër gërë Allah, po namazë si do të falet? Namazë do të falet në logari. Atë e do të logarisin njerëzit, namazë do mëndë do të falet si pas shenjave që ka caktuar shëriate. Për shemë, namazë i akimi të falet kur shfaqet akimi. Namazë i drekës, kur fillon rritet hija. Se hija në para dite është në hemisferën perëndimore. Dhe fillon e paksohat. Pas dite, hija fillon dhe rritet. Momentin që fillon hija, gjithmonë hija në lëvizje, për shkak se dielli është në lëvizjen e qiellit. Dhe hija është gjithmonë në lëvizje. Në momentin që hija fillon të rritet, ka hyrë koha e drekës. Për kjo është shenja. Koha e këndis, kur hija objektit bëhet ai sa objekti i lartë. Duke përjashtuar hijen që ka pas objekti kur hyrë koha e drekës, ajo nuk quhet me fjalë. Ndërsa koha e akshamit hynë kur përëndon djeli, dhe koha e jatsis hynë kur përëndon e kuqe në horizont, ati kur përëndon djeli. Por nëse muslimani, dhe më muslimani që ndodhë në kohën e Dejjalit, do të bënë logori. Muslimani që ndodhë për shemull në afër poleve, afër polit të Veriut. Thuhet se atje është e vështirë dallohet dita nga nata. Si do ta bëjnë? Do të marrin parasysh vendet më afër tyre. Edhe do të falin namazin duke marrë llogari për parasysh kohën kur e falin vendet të cilat janë afër tyre. Than sa shpejt do të lëvizej në tokë, ka thënë si shiu që e kthen era. Para daljes së Dejjalit ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam do të jenë 3 vite. 3 sanavatin shidad, 3 vite të thata.
njerëzit do t'i kap uri e madhe. Allahu do t'a urdhëroj që jeli në vitin e parë që të blokoj 1/3 e reshjeve të shiut. Do të urdhëroj tokën që të blokoj 1/3 e bimve. Në vitin e dytë, Allahu subhanahu wa ta'ala do t'a urdhëroj qiellin që të blokoj 2/3 e reshjeve të shiut. Do t'a urdhëroj tokën që të blokoj 2/3 e bimve. Pastaj në vitin e tretë Allahu i lartësuar do t'a urdhëroj qiellin që të blokoj krejt shiun, mos nuk do të bjerë asnjë pikë shi. Do t'a urdhëroj tokën që të blokoj që mos ngjerë asnjë bim. Edhe nuk do të mbij asnjë fije barje gjelbërt, asgjë e gjelbërt. Do të zhduken të gjithë thundrorët. Përveç atyre që i përjashton Allahu. Për kjo do të 3 vite para daljes Dexhali do të ketë thatësirë të madhe. Than, me çfarë do të mbahen njerëzit në atë kohë, dërguari i Zotit, si do jetojnë? Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha, njerëzit në atë kohë do të mbahen gjallë me tehlil, duke thënë la ilaha illallah, tekbir, duke thënë Allahu ekber, tesbih, subhanallah, tahmid, elhamdulillah. Edhe kjo thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam për ta vlen si ushqimi. Allahu na ruaj nga sprova e Dexhalit. Do të vazhdojmë inshallahu taala në herën tjetër. Elus Allahun që t'i bëj dobishëm këtë që djuam. Elhamdulillahi rabbil alamin.